gazetarët nuk janë të obliguar me ju dhënë kurfar informatash. Gjithë gazetarët e dini ku është adresa me marë informata për çdo seancë dhe për çdo çështje penale. Faleminderit. Nuk jam me obliguar. A ka refuzuar Albini të përgjigjë në mëngjes? Nuk jam me obliguar me ju dhënë informata, i dini adresa ku mund të kërkoni këto. Çka pritet të vendoset për Albin Kurtin? Unë nuk vendos kur gjë, vetë kërkoj. Çka keni kërku? Gjikapi merrni gjitha shënimet. Ju prej meje. A të një kërku të një ditë para përgjët? Do një prokurore? Mos të insiston një shumë, unë shkurt për mduket fole dhe për mduket shqipjom ka pjas. A ka marrë për bazë gjykata kërkesën e ju 30 ditë para burgjem? Po, nuk me me ditë që ka merrë për bazë gjykata, o djemë. Po, a keni propozu 30 ditë para burgjem për Albin Kurtin? Normal që kom propozu, kom kërku. Bi bazën e qkapit? Nuk është e jam, jam e dhe... Qështë e kene arsëve të kërkesën? E shihni, gjytari u faj që e vlerësën arsëve të kërkesës, jo unë. Në atën e mirë. Në falet, vjenë.